E di që kom gjetë njerëz dekun, të vram, edhe jo të vram, po bo kryqin me kallash. Po ja çoj Zoti që ti Bedri Krasniqit, boj ke kush është. Pa dije, gjithë njetë që lojke dikush. Edhe bën njerë, kush është? Ramushi! Po vjen Ramushi, tha, ku na e tu, bëkale, a, na jem në vëzhgus të maj, a realisht ai veç, ju kish dhonë ajo, ju, që, a kjo sikur njeri që i jepet diçka. Te vrasja po vi, te vrasja e Shkëlzenit. Është interesant, në fund Maznikit, u ku një farë gryke, kaloj ke do ujë, të lodhën uni, dërmum, u pështet të më konë me ngjes. Edhe thot Shkëlzeni, thot, kush po shkon vullnetar me vëzhgu Maznikin. Kur kem fillu, kjo është koha kur e, fillojnë të pozicionet në Maznik, po para se me ndodhë, pozicionet që kem bo shtabin Maznik e ato, është, thot, kush po del me vëzhgu Maznikin a ka sërb. Edhe kom dalë unë e Bedrija më ka ardhë, edhe aty vullnetar, Edhe jem dalë kem vëzhgu. E di që kom gjetë njerëz dekun, të vram, edhe jo të vram, po bo kryqin me kallash, nuk e di identifiku se kam, nuk e kom njoft, të vram, e kem kqyr që s'ka pas sërb, do më territori kon i lirë, po më kujtohet ky rast është, kom gjetë birra, kishin pas me gajbe birra, të lonën, ka kanë bo qef, ata ka kanë leviz, na që që më konë, kësaj, edhe ku të diun të shkretit që si civil, vram, e i kom marrë një dy birra, i kom shtin në xhepat pantolla. Edhe kur jam kthy, thash territori është i lirë Shkëlzen, thash nuk ka, qështu qështu ka ndodhë, çka qenë i gjetëm i pam, vram, qështu, po këtë territori nuk ka sërb. Edhe ajo është, thash edhe pi thom fal, thash a e doni birrë me pi. E kur se harroj, Tha e kam shan, tash jo s'm ka të shaj, po nëse doni birrë gjithë çështë çështë, be marr marr këtu edhe kur se harroj, ajo është moment si kur se harroj. Ai njeri ka ndodhur dikun e 5 minuta, me njëherë ka thonë, tha, kush po del në vullnetar, prap ka li vullnetar, me u ngjit një farë kodër që vike Ramushi, Dauti, vishin këta pej, e, që kishin leviz ata, pej, që i thojshim atje, e, gjungla, Tash i kanë ardhë më afër në një farë gryke ku kanë nejt popullata civile, e aty kanë nejt, pe aty tash kanë leviz këna. Veç kur se harroj më dala, apet unë e Bedrija, edhe nuk e di kush o konë, me mvra tash, Zoti e din, kërkoj falje për aty, një tre vetë, veç me vëzhgu edhe disa të vjen Ramushi. Po ja çoj Zoti që ti Bedri Krasniqit, bëj ke kush është. Pa dije, gjithë njetë që lojke dikush. Edhe bën njerë, kush është? Ramushi! Po vjen Ramushi, tha, ku na e tu, bëkale, a, na jem në vëzhgus të maj, a realisht ai veç, ju kish dhonë ajo, ju, që, a kjo sikur njeri që i jepet diçka. Edhe vjen Ramushi, kur se harroj, se ka vazhdu të shi, do cigare, pike njoni, ja bën bezdi, mos i se të shtini shtu mlej me dushk aty, et, levizi.